Arsye ardhes tu e keni qarë që është situata e jashtëzakonshme e zjarëve që ka përfshi vendin tonë në tre javë të fundit. Ndodhem këtu bashkë me drejtorin e përgjithshëm të emergjencave civile, zotin Premçi, dhe të gjitha strukturat e Ministrisë Brendshme të emergjencave civile janë të mobilizuara në të gjithë vendin për të vendosë nën kontrol zjarët e shumëta që kanë përfshi vendin tonë. Më duhet që me këtë rast të falenderoj jo vetëm Ministrinë e Brendshme, Policinë dhe Emergjencat Civile, por në të njëjtën kohë kemi pas një ndihmë shumë të madhe nga ushtria, nga pushteti lokal, bashkitë dhe njësitë e zjarfikseve. Gjithashtu, një ndihmë të madhe nga ka dhënë edhe kompania Viva Copter, e cila, si që shikoni, është duke operuar me ujë, duke hellë kova me ujë. Nga sipër, me qëllim që të bëjë të mundur vendosjen e nën kontrol të zjarëve. Është një situatë e cila nuk është vetëm për vendin tonë, ju tashmë e shihni që Kroacia ka pas mbi 80 plagosur vetëm dje, Spanja, Portugalia, Franca, Italia ka pas dëme të jashtëzakonshme. Pra dhe shtetet të cilat kanë edhe kapacitete shumë herë më të larta se ne. Megjithatë jemi të vendosur që policia e shtetit, Ministria e Brendshme në bashkëpunim me prokurorinë të ndjekin me precedencë këto zjarrvonje, të cilat shumica e cilave janë të qëllimshme, me qëllim çuarjen para ligjit të gjithë personave. I bëj thirrje të gjithë njerëzve, të gjithë qytetarëve, të gjithë personave të cilët janë banorë të këtyre vendeve, të tregojmë kujdesin maksimal, pasi jemi në një fushatë, ju e dini që ka filluar, jemi në fushatë të verës, temperaturat janë të larta, ka fillu turizmi, dhe nuk i bëjmë as pak nderë kësaj situate në cilët ndodhi vendi jonë. Kemi pas dëmtime të jashtëzakonshme ekonomike, të cilat duhet që të gjitha këto struktura bashkëpunim me ushtrinë, policinë, Ministrinë e Brendshme, prokurorinë të dërgojmë para ligjit të gjithë personat. Ju faleminderit. Jemi në lidhje me të gjitha strukturat e NATO-s. Kemi bërë kërkesat tona, po presim që një pjesë e kërkesave të realizohet. Jemi në bashkëpunim me Malin e Zi, gjithashtu me Greqinë, në mënyrë që të vendosim nën kontroll gjithë të zjarre. Është një situatë jo vetëm me vendin tonë, por siç e thashë më lart, është një situatë e cila ka përfshi gjithë rajonin e Ballkanit dhe të Evropës. Keni bërë kërkesë në lidhje? Kemi bërë kërkesë dhe presim që të vi. Konkretisht mjete nga Greqia dhe nga NATO-ja, që të na asistojnë me helikoptera, pasi vetëm me dy helikoptera është e pamundur. Shumica e zonave në të cilat ka rënë zjarri janë zonat pa aksesueshme, cilat janë zonat pa kalueshme. Megjithatë, siç e theksova dhe më lart, më duhet të falenderoj guximin e njerëzve, sidomos të zjarfikseve dhe të bashkive të prefekturave, të cilët kanë luajtur një rol shumë të madh në vendosjen e kontrollit të zjarreve. Ju faleminderit. Në përgjithësi, situata e zjarreve në Shqipëri është nën kontroll. Duhet thënë se ka pas shumë vatra zjarri, sidomos në rajonin e Dibërës, Shkodrës, Lezhës, të Gjirokastrës, të Pelenës, Konispolit, Tiranës, Krujës, Fierit, Elbasanit dhe Beratit, në veçanti kurora e gjelbër mbi lagjen Goricë dhe kurora e gjelbër mbi qytetin e Pelenës. Jam për të përzgjuar bashkëpunimin dhe koordinimin e strukturave të emergjencave civile të shërbimit zjarfiks të vullnetarëve dhe të qytetarëve, të mbështetur nga strukturat e Ministrisë së Mbrojtjes, në mënyrë të veçantë nga dy helikopterë të kompanisë Viva Copter, të cilat kanë bërë të mundur në një kohë rekord shurjen e zjarreve, ku zjarri më shumë nga të gjithë ka zgjat jo më shumë se 2 orë. Ka pas zjarre të riaktivizuar si rezultati mos kujdesit në përpunimin e perimetrit zjarrit, por gjithsesi janë fikur në kohë rekord. Aktualisht flasim sa vatra zjarri. Aktualisht ka 3 vatra zjarri në Shkodër, 1 vatër zjarri në Tiranë, 1 vatër zjarri në Krujë dhe 1 në Lezhë. Gjithsesi konsiderohen të gjitha nën kontroll, pa rrezikuar jetë njerëzish, siç u theksoi zoti ministër, ku në rajon ka shumë zjarfikës të lënduar, shumë qytetarë të lënduar dhe ka dhe viktima nga zjarri. Por gjithsesi ne nuk do ta bëjmë krahasimin me vendet e rajonit, dhe ne do ta bëjmë krahasimin me përkushtimin dhe angazhimin e gjithë komunitetit dhe të strukturave specializuar për ta fikur zjarrin, sepse ekonomia shqiptare është e vogël dhe nuk duhet lejuar të dëmtohet. Normalisht, në mendimin e medjave,
duhet të gjithë bashku të zgjojmë vullnetarizmin, ku edhe në këtë lagje ku jemi, po të ishin bashkuar 10 vullnetarë, 10 banorë të zonës me mjete rrethanore, qoftë edhe me mjete me çanta shpinë ujë, mund të bëjnë përpunimin e një perimetri zjarri që të mos rrezikohet banesa. Gjithsesi strukturat e specializuar të Shqipërisë, të policisë, të zjarrfikse, të kompanisë së helikopterëve dhe të shërbimit të emergjencave civile po përpunojnë gjithë vatrat e zjarrit dhe jemi bindur që përjashtuar kohës kur ka shumë erë që nuk lejon helikopterët të veprojnë, të operojnë nga erë, do të mbahen në kontroll dhe do të jenë gatishmëri plot për të mos patur asnjë vatër zjarri aktive në tartë. Si do të procedohet me këto zona që janë ndjekur pas shuarjes flakëve? Çfarë ndodh me këto territore? Me këto territore do të procedojnë njësitë e qeverisë vendore, bashkisë, do të hartojnë plane për vitin 2018 që të përgatisin projekte për të kultivuar me bimë që rriten në këto zona. Normalisht nuk është detyrë shërbimeve zjarrfikse. Detyra së pari është e komunitetit dhe njësive të qeverisës vendore për të parandaluar zjarrin. Normalisht 90% e rasteve të zjarrit janë nga dora e njeriu, nuk janë nga faktor natyror. Zjarri që vihet në orën 9 apo në orën 24:00 nuk mund të jetë nga faktor natyror, janë nga dora e njeriu. Normalisht strukturat e policisë, të prokurisë duhet vënë përpara përgjegjësisë ligjore të gjithë zjarrvënësit, por komuniteti duhet të grihet në lartësitë e përgjegjësisë për të mbrojtur pasurinë lokale, pasurinë e rajonit dhe pasurinë e gjithë komunitetit. Faleminderit. Miri. Thank you.